2020 kërcimtarë u mblodhën në Institutin Kombëtar të Sporteve në Venezuelë për të provuar një rekord botëror Guinness për kërcimin më të madh të rrethit të salsës. Llamo, presidenti projektit ndërkombëtar Retomando el Son, I cili organizoi përpjekjen, tha se kërcimtarët bën prova për rreth 6 muaj përpara përpjekjes së dielës në Karakas. 2020 pjesëmarrësit, student kërcimi nga mosha 7 deri në 65 vjeç, kërcyen salsa në një rreth kazinoje, një formacion I njohur I tregtimit të partnerëve për kërcimin për 11 minuta. Dëshmit nga tentativa po I dorëzojnë rekordeve botërore Guinness për njohjen zyrtare. Rekordi aktual prej 1291 kërcimtarësh u vendos në Spanjë në maj të vitit 2019.